Sesta 3. Dallo! Ehi, sali! Prit su io, prit tra colore! Ecco il video, eh! Ja pra qa bo shqiptari. Jebi si gas. Ec. Ec aty lesa. Oh, vla kamp. Hajde këtu. Rëshkas. Ej! Pri ta rregullojm lesën. Ha? Ta rregullojm se shive të rrek me ikra. Do voni gozhdës sa që mos i kemi ikra. Kupton? Okej. Okay. Ti hybi ona? Ti hybi? Kape të cëmë. Prit. Ajde. E, të i ki pastor? Qa të dhe? Më të këtë gjyshi për të bërë nesë të toka dhe marri makinën të atë. Jetë. Shala se qënë gazin fullë se nga dërmovi. Ah.
Haide, Les, haide! O, ce-ai și vii? Ați lagă bine. Rotondo ai miei dagli in piazza. Cosa vuoi rotondo di me? Pizza divina. Și se iubesc tu, haide-te futu-te. Vezi că l-am să... Ha!